Shkolla e mesme artistike Tefta Tashko Koço në qytetin e Korçës po i nështrohet një rikonstruksioni të pjesëshëm. Punimet ka nisur prej disa javësh dhe konsistojnë në termoizolimin e godinës, si dhe disa ndërhyrje të brendshme, përfshi këtu ndërimin e dyerve dhe dritareve. Punimet që po kryen kanë qenë kërkesa të vazhdueshme të stafit pedagogjik dhe drejtuesit të këtij institucioni, nisur edhe nga fakti që nxënësit qëndrojnë gjatë në ambientet e shkollës për shkak të praktikës e instrumentave si pjesë e programit mësimor, ndaj dhe kjo ndërhyrje ishte e domosdoshme, fal këtij investimi nga Këshilli i Qarkut Korç në vlerën e 6.5 milion lekëve, do të krijojnë kushte më të mira për zhvillimin e procesit mësimor, duke siguruar ambiente më të ngrohta e më komode për rreth 200 nxënësit që ndjekin studimet pranë kësaj shkolle. Punimet që po kryen nuk kanë penguar zhvillimin e mësimit, pasi pjesa më e madhe e ndërhyrjeve janë në fasadën e godinës, ndërkohë që punimet e brendshme janë bërë në momentet kur nxënësit nuk janë në shkollë. Afati i përfundimit të punimeve është parashikuar 3 muaj.